Prameshtatu Sivider në momentin që zgjidhet president, atëherë do të jetë asnjë anës në çështje politike dhe fetare. Pyetja që lind është zoti Duka, a ka shfrytzuar politikisht statusin e presidentit federatës apo jo? Pra kemi të bëjmë shfrytzuar politikisht. Sepse ne kemi nxjerr në media dhe janë provat pa kontestueshme, nëse do mund të nxjerrë tani, që zoti Duka e ka shfrytzuar në mënyrë bastarde pozicionin e presidentit federatës për të ndihmuar politikisht partinë e vllajt të tij. Duke qenë se partinë e vllajt të tij Partia Agrare Ambientaliste është e palejushme me statusin e FIFA-s dhe Federatës Shqiptare të Futbollit. Në çkuptim e kanë ndihmuar, si? Mirë, me që nuk doja ta nisja me fotot sem drejtën, se duket sikur kemi ardhur këtu për që ka qenë mitingun me vllajt. Urdhë? Ka qenë mitingun me vllajt, a çfarë? Do t'i them të dy elementët. Flasim për drejtimin e FSHF-s, jo për angazhimin e tip personal, se personale nuk ketë çdo bindje që doje. Jo, patjetër, patjetër. Flasim për përdorim të institucioneve. Po sqaroj, po sqaroj. Thash, nuk doja personalisht ai mund të shkojë, mund të vaj, voton si secili nga ne, po. Duke qenë se je presidenti federatës, me statutin e FIFA-s dhe UEFA-s nuk të lejohet që të marrësh pjesë në tubime politike. Këtë nuk po e krijojmë ne, është e shkruar nga ndërkombëtarët dhe e përshtatur. Jo si individ, kryeministri tha dhe policët shkojnë miting. Patjetër. Tani un po e tregoj para kam. Këtu jemi në asamblenë e përgjithshme të Partisë Agrare Ambientaliste dhe është në rresht presidenti i Federatës Shqiptare e Futbollit Armand Duka, sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare e Futbollit Ilir Shulku, menaxheri i ekipeve kombëtare në atko Alban Bushi dhe antar i komitetit ekzekutiv zoti Arben Dervishaj. Ma kthe pak foton? Po.